ai është e veçan, mishmi të dashur sarë që është paracitur në këtë skenë ka shëndritur. Ka pak problem me dorën këto ditë, se nuk di që ai ka bërë dorës, por që sidomos të vajza sportive, nuk di sa e marrë me futbolin ti, por të vajza sportive nga një herë janë ashtu ftarakë, sa që duajnë edhe maqën, e në habisin, por që ajo ditë habisë edhe në skenë. Eftojmë në ndoatë rëkitit tuaja, Agnesën. Agnes e veçan, e pas kem shefur mirë dorën, no? Cila është kënga? Kënga, I Will Always Love You. Wow, lumaj, e dhe gjojme. If I should say I would only been so I'm going on, but I'm going on. I'll think of you every step of the way. And I will always love. All I'm taking with me, so goodbye, please don't cry, we both know I'm not what you need.
kush ti s'pare. Hajde nezi se herë nezi fillon me cicerim ata që shkajve. Ti vërtet do pushtosh skenat të mdhaja me këtë zë brillant që ke. Të marrësh për si për të këndosh këngët e Whitney Houston dhe të arrish në notat e si për me të poshtme në ato kalime aq bukur me këtë timbër të mrekullushëm. Vërtet na ke mahnitur. Më ke pëlqyer jashtë mase. Unë si kam urime, thënë asë një këngëtari deri tashi që do jetë po skenës e madhe të palatit të kongreseve, po je vetë mja që unë të eliminoj nga gjdo audicion dhe të thëmë që të fillosh bësh gati në skenë madhe të finales në palatin e kongreseve. Jem rekullushme. Faleminderit. S'na ke lënë pa fjalë, por ti ke një teknikë të papame, ke aq siguri që jo më kot ti përzjell këto këngë kaq të vështira. Më manit. Po, po është pak, po është po e madhe. Faleminderit. Atëherë, për mua ti je një zemër e madhe. Zëri jot është kreti rrallë. Nuk e zë oqeani sa zemre madhe. A, që madhe, je. Dhe më thamë dhe ti du të kujdesi shumë për vetën, zërën e kem nuk di, zgjejmë do të fjalë. Dhe më thamë edhe Bilbili po tishtë në këto pem, do rëzohej, sepse ti e sfidon. Po, e madhe, Bile. Ke katër po, unë zyrtarirë sot do konsultohem edhe me ekipën ti me regjisorin Kelin dhe me gjithë njerëgjit që të lojmë pregaditjen me ty, por që të djelën, do të është do t'i në Kosovë, dhe të mërkurën, we fly in Istanbul. Thank you, bashkarisht. Faleminderit. Ishte gratë si.